Se të përjashtuan nga përputhen? Ne kemi pasur Olcën. Olca më duket tani është përjashtuar dhe vetë. Ajo më përjashtoi mua, pastaj përjashtuan atë. Edhe ka qenë një përjashtim si amator në fushën e televizionit, nuk e dija që ne nuk na lejoheshin intervistat dhe këto. Nuk i kisha bërë dhe qefin Olcës në disa gjëra që më kishte kërkuar, se unë jam pak tip rebel nga natyra, edhe mbaj mend njëherë kur jam ftuar për të bërë një skenar, dhe unë isha ndër të vetmit që nuk pranoja asnjëherë, doja të dilja ashtu si çisha. Dhe u ftova një për të bërë një skenar dhe më duk vetja si ajo lulkuqe mbi mure që e merr ai kujdestari edhe i thot do spionosh shokët, thot, edhe ai pastaj u vra atje te muri. Dhe ashtu më zhdukur vetja dhe mua, domethënë se mu desh në një moment të vjesha në një zgjidhje ta pranoja një skenar apo mos ta pranoja. Zgjodha të dëgjoja veten, nuk e pranova dhe siç ndodh të rëndom në jetë, në momentin që ti nuk e ke fuqinë mbi veprimet, do përjashtohesh në momentin që ti nuk dëgjon supremin. Çfarë skenari ishte ai i përputhen? Skenari ishte një skenar ogurzi, ku unë duhet të dilja me një nga çunat të cilin ata e kishin parë që unë shoqërohesha, dhe mu ofrua që unë të kisha një përgjus me vete dhe në bisede sipër të regjistroja shokun tim se qa mund të thoshte ai në një bisedë normale jashtë televizionit. Dhe kjo të bëj pastaj si puntat, dhe ata domethënë kishin vënë re që unë mund të përballoja debatin me këdo dhe ishin të bindur që çdo lloj gjëje që të ndodhi, ti e përballon debatin. I thash unë debatin e përballoj, po unë nuk mund të përballoj dot grushtat, sepse të presësh një njeri në besë në atë lloj mënyre, mund të ndodhi që ti të konfrontohesh edhe fizikisht. Kush ishte ai djali? Ai shoku? Po ai ka harruar vetë emrin e vet. Okej, tash ishte në një njohur. T'ia them, po jo në një njohur, po ka harruar ai, ne kemi vite, e kupton, kanë ardhur ta të tjerët janë më të njohur, ka kaluar shumë vite. Ti nuk e pranove këtë? Nuk e pranova, pastaj nuk mund të hiqesha vetëm se s'pranova këtë skenar, u bëra edhe këtë gabimin që dhash një intervistë për një televizion tjetër dhe u bë më lehtë pastaj përjashtimi im nga përputha. U mërzite? U zgënjeve? Po në atë kohë po, tani që e mendoj, s'është ka qenë një gjë e madhe. Në atë kohë u mërzita se njeriu ndryshon me moshën, ndryshon edhe mënyrën e të menduarit.